drejtum. Është e gabume bindja e shumë njerëzve që i arsyetojnë budallakitë e tyne, a di me çfarë fjale? Vallahi hoxhë, që kjo jam unë, s'ndrroj unë, unë ja them nirit në sy, unë s'ni, unë jam i drejtpërdrejtë, edhe shkllup këtij, llap atij, gllup atij, Ti dush me ndrru. Ti dush me ndrru. Po, është e vërtetë që nuk duhet me konë munafik. Po nuk është e vërtetë që ti duhet me konë i paedukum. Unë që ky jam, edhe da, thuja. Jo, jo, a je qaj, ndrro se s'je mirë. Nuk je mirë. Sa sa njerëz i nënçmojnë të tjerët me arsyetimin unë jam i drejtpërdrejtë. Po ndrroje se nuk je nuk je mirë qështu. I drejtpërdrejtë po s'e ki mirë. Bonu i drejtpërdrejtë i edukum. Ani i drejtpërdrejtë, ama i edukum. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka pas rast që njeri u kon jo në nivel të duhur, po e quaj kështu, Resulullah sallallahu alaihi wasallam i ka buzëqesh. Nuk i ka thonë ti s'je kërkun, e ka marrë e ka da, e ka këshillu. Qysh me këshillu? Qaq me edukatë, sa ti m'u ngushtu që pe këshillon ata, ma shumë se sa ai që pe nin këshillën prej teje, ose që ti po e kritikon ata. E nëse kemi qëso cilësi, qëso vese, hajde t'i përmirësojmë.